Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Kryeministri Sali Berisha ka deklaruar të premten se problemi kryesor për shëndetësinë shqiptare ka qenë dhe mbetet menaxhimi, ndaj në këtë pikë duhet punuar fuqishëm. Në konferencën kombëtare për politikat shëndetësore, Berisha kujtoi se Shqipëria erdhi nga një sistem i shkatëruar dhe në këto vite janë hedhur disa hapa të rëndësishëm. Gjithsesi, tha kryeministri, ka ardhur koha për një plejadë të re menaxherësh që duhet të shfrytëzojnë në mënyrën më racionale fondet e disponueshme, pasi problemet nuk mund të zgjidhen vetëm duke rritur buxhetin. Në këtë kuadër, Berisha tha se kishte mbështetur idenë e dekanit të Fakultetit të Mjekësisë për të krijuar një fakultet apo deg të re për menaxhimin shëndetësor. Ambasadori OSBE-s në Tiranë, Eugen Wolfart, ka vlerësuar dialogun që klasa politike në Shqipëri po zhvillon për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm. Në një prononcim për mediat pas takimit që zhvilloi të premten me kryetarin e Bashkisë së Vlorës, Wolfart u shpreh se po zhvillohet një proces i mirë që me shpresë do të çojë në një rezultat të mirë. Për ambasadorin OSBE-s është shumë e rëndësishme që të përzgjidhen disa persona të respektuar dhe në fund njëri prej tyre të zgjidhet presidenti i Shqipërisë. Sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Luan Rama, ka deklaruar të premten se Ilir Meta mund të jetë një kandidat i mirë për president. Ligji dhe kushtetuta parashikon kriteret se kush mund të jetë kandidat dhe LSI nuk e përjashton veten që të kontribuojë në të mirë të realizimit të zgjedhjes së një presidenti konsensual. Pastaj çështja e emrit do të përzgjidhet nga forumet, tha Luan Rama në përgjigje të interesit të medias. Nga ana tjetër, Luan Rama kërkoi nga Komisioni për Reformën Zgjedhore që të marrë parasysh propozimet e 26 partive të vogla të depozituara ditë më parë dhe që synojnë korrektimin e sistemit aktual zgjedhor. Të paktën 400 të sapo diplomuar pritet të punosojnë në 3 muaj të ardhshëm në sektor të ndryshëm privat, sipas një marrëveshje të firmosur të premten nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha dhe kryetari i Dhomës së Tregtisë Nikolin Jaka. Sipas marrëveshjes, rreth 200 biznese në Tiranë do të punosojnë në 3 muaj të ardhshëm nga 2 të sapo diplomuar dhe sipas kryebashkiakut Basha, kjo është një marrëdhënie e re me Dhomën e Tregtisë që do të ndiqet me përparësi absolute nga administrata që drejton. Një pikë rëndësishme e marrëveshjes është ngritja e një qendre trajnimesh dhe konsultimesh karriere për të rinj, që financohet 50% me fondet e bashkisë dhe 50% nga dhoma e tregtisë. Ambasadorja e Francës në Shqipëri, Christine Moreau, dhe ajo e Zvicrës, Ivana Enzler, morën pjesë të premte në përurimin e studios multimediale dhe teknologjisë së re në Agjencinë Telegrafike Shqiptare, e vetmja agjenci zyrtare e lajmeve në vend. Drejtori i Agjencisë Telegrafike Shqiptare, Artur Zhej, vlerësoi mbështetjen frankofone dhe vendeve të tjera për ta zhndëruar ATSH-n në një konkurent të fortë në tregun mediatik. Ambasadorja e Zvicrës, Ivana Enzler, ka vlerësuar transformimin e Agjencisë Telegrafike Shqiptare në një agjenci me dimension multimedial, fal iniciativave siç u shpreh ajo të drejtorit të përgjithshëm të ATSH-s, zotit Artur Zhej.